تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. Amma ba'd. Në gjithë lavdi e takon vetëm Allahut, ata e lavdrojmë dhe ati i shprehim lavdi. Pre ti kërkojmë dim dhe pre ti kërkojmë falje, kërkojmë brojtje tek Allahu nga keqja e vetes son dhe nga veprat tona të këqija. Kë udhëzon Allahu nuk ka kush që e devion, dhe kë devion Allahu nuk ka kush që udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti. Salavatet dhe selamet e shumëtat Allahut qofshin për të, për familjen e ti dhe të gjithë shokët e ti, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zoti ynë, ti je i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet, ne nuk dimë asgjë posa asaj që na ke mësuar ti, në të vërtetë ti je i gjithëditur i urti. O Allah, na e bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi dhe na shto diturinë. Vazhdojmë me mësimet e tefsirit dhe kemi filluar në surën El Hadid, ku kemi lexuar vetëm dy ajetet e para, në cilat thot Allahu i lartësuar: Subbaha lillahi ma fis samawati wal ard wa huwa al azizul hakim. Pra Allahun e lartësojnë dhe e madhrojnë dhe e ngrenë lart duke e pastruar nga tmetat. Allahun, çdo gjë që ka në qiej dhe çdo gjë që ka në tokë, dhe ai është i gjithpushtetshmi, i urti. Lehu mulku semawati wal ardi yuhyi wa yumit. Atij i takon pushteti i qiejve dhe i tokës, ai jep jetë dhe vdekje. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, dhe ai është i gjithfuqishëm për çdo gjë. Pra folëm diçka në lidhje me këto ajete, pak sa është suksesi Allahu, sa na ka dhënë sukses Allahu subhanahu wa ta'ala, që të flasim në atë kohë. Dhe në jetin e tretë të surës Al-Hadid, thëtë Allahu i lartësuar: Huwa al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batin, wa huwa bi kulli shay'in alim. Pra në këtë ajet përmenden disa prej emrave dhe cilësive të Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka thënë huwa al-awwal, ai është i pari, wal-akhir dhe i fundit, wal-dhahir më i larti, wal-batin më i afërti, wa huwa bi kulli shay'in alim, dhe ai është i gjithë ditur për çdo gjë. Në këta katër emra që i ka përmend Allahu subhanahu wa ta'ala, në fillim ka thënë huwa al-awwalu, ai është i pari. Dhe më thënë i pari në mënyrë absolute, që dhe thotë se para ti nuk ka pasur asgjë. Dhe kjo dhe më thënë se është Allahu absolutisht i pari, pra përgjithmon, pa fillim. Pasi në qovë se kishte pas fillim, dhe më thënë ka një moment nga i cili ka fillu Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk do të kishtë qenë i pari, dhe më thënë se para ti do të kishtë pas diçka tjetër. Dhe të kishë pas diçka, ose dikush, ose asgjë. Dhe atëherë, dhe më thënë, nuk do të kishë qenë i pari absolut. Prandaj, kjo e mërë i pari, el ewel, dhe më thënë, absolutisht i përhershëm, pa fillim. Wel akhir dhe i fundit, dhe më thënë, përgjithmonë. Pra nuk ka pas Allahu diçka. Dhe më thënë, nuk ka fund, pra Allahu subhanahu wa ta'ala. Si pra me thonë i fundit absolut, do thotë përgjithmon pa mbarim. Pas i po të ketë mbarim, do thonë nuk është i fundit, se pas ti do të ketë diçka tjetër. Dhe në qovë se kishë pasur fillim ose mbarim, do më thonë se atëherë Allahu nuk është krijuesi, po është i krijuar. Kurse Allahu subhanahu wa ta'ala është Zoti i gjithçkaje dhe krijuesi i çdo gjëje, dhe ajo është absolut.
Pra nuk është i krijuar, nuk është i lindur, dhe as se ka lindur dikënd, dhe është pa fillim, absolutisht i përhershëm dhe i përhershëm pa mbarim. Dhe pastaj thot wa dhahiru, dhe më i larti. A dhahir, pra keni pas se njerëzit japin komente të ndryshme për emrin e dhahir. Mirë po, komenti i saktë është komenti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pasi e ka shpjegu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë ente dhahiru fe lejse fe u ka keshej. Pra ti e dhahir, që mbi ty nuk ka asgjë, që dhe më thënë me i larti. Pra nuk ka përmi Allahun diçka. Allahu është mbi çdo gjë, mbi krijesat e ti, dhe ajo është me i larti subhanahu wa ta'ala. Dhe elbatin, dhe më thënë me i afërti. Pasi e ka komentu për nga meri sallallahu aleyhi vësallem, lejse du në keshej. Dhe më thënë që dhe më thënë mes Allahu dhe krijesave nuk ka ndë një penges. Pra nuk ka diçka që e pengon Allahun të shohë krijesat e ti, ose të dëgjoj krijesat e ti, ose të sundoj në krijesat e ti, ose të ndikoj, dhe më thënë, me atë që do Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk ka diçka që e pengon. Pra kjo është kuptimi fjales el-batin. Dhe më thënë, el-ewel i përhershmi, dhe më thënë, i pari absolut, i përhershëm, pa fillim. El-akhir i fundit absolut, pa mbarim. El-dhahir, më i larti. El-batin, dhe më thënë, ai të cilin nuk e pengon asgjë prej krijesave të tij, pra nuk ka mes tij dhe krijesave të tij ndonjë pengesë. Dhe këta emra nënkuptojnë përfshirjen absolute, do të thonë që Allahu subhanahu wa taala ka përfshirë çdo gjë, edhe në aspektin e kohës, edhe në aspektin e vendit, do të pra nuk ka para Allahut asgjë. Edhe pas Allahut nuk ka, dhe më thënë, asgjë. Pra, Allahu është i përhershëm, pa fillim dhe pa mbarim. Edhe Allahu është më i larti, mbi Allahu nuk ka asgjë. Dhe nuk ka diçka që e pengon në vend Allahu. Nuk ka, dhe më thënë, malet, ose qiejt, ose ndërtesat, apo thellësia e tokës. Nuk ka diçka që është penges mes Allahut dhe krijesave të ti. Si që ka thënë Allahu në ajete të tjera, dhe atë që jep në, do të thonë, kjo ajet, pra masi lidhet pas emrit El-Batin, edhe thotë, wa hua bi kulli shay'in alim, do të thonë, Allahu është i gjithditur për çdo gjë. Do të thonë, çdo gjë, pra nuk i pengon asgjë Allahut që ti shoh, që ti di, që ti dëgjoj krijesat. Dhe ka thënë Allahu gjithashtu, pra në ajet tjetër, inna Allahe la jakhfa alejhi shej'un fil ardi wala fis sema. Pra Allahut nuk i fshihet asgjë në qiej, as në tokë. Inna Allahe la jakhfa alejhi shej'un fil ardi wala fis sema. Pra nuk mund t'i fshihet Allahut asgjë në tokë ose në qiej. Pra ndaj, nëse njeri ju e di, kur tjetë në brëndësinë shtëpisë së tij, në privatësinë e dhomës së tij, edhe kur e ka mbyllur derën dhe i ka lësu perdet, ta di se Allahu subhanahu wa taala është mbikëqyrës, e di gjendjen e tij dhe e sheh atë. Bile edhe më shumë se kjo, do të thonë Allahu e sheh dhe dëgjon dhe e di atë që është në zemrën e njeriu. Do të thonë diçka që nuk është e shfaqur për njeriu. Pra kemi kemi diçka që është e dukshme për njeriun dhe diçka që është e padukshme. Po kjo e dukshmja mund të jetë e fshehur prej gjithë njerëzve të tjerë, prej gjitha krijesave të tjera. Prej Allahut nuk fshihet. Mirë, pa dhaja që është e padukshme për njeriun, që nuk duket ose nuk dëgjohet, do të thënë ajo që ka përshpirit zemra në gjoks, nuk është e dukshme. Por për Allahun subhanahu wa taala nuk është e fshehtë. Edhe ajo është e dukshme dhe e dëgjueshme. Dhe ka thënë Allahu subhanahu wa taala, "Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu."
Do të thënë, ne kemi krijuar njeriun dhe e dim se çka i përshpirit zemra ati, ose vetvetja ati. Të thëtë në gjofë se mendon për diçka, Allahu subhanahu wa taala e di atë mendim, prandaj mos mendo se mundesh me bë dhe një komplot, ose dhe një planifikim për ta dëmtu dikën, ose dhe një dëshirë që ta ka ndalu Allahu subhanahu wa taala, mos mendo se ajo i fshihet Allahut. Pra edhe për para se ta veprosh, edhe pasi ta veprosh, edhe ajo që është e largët, që është në të shkuarën e largët, të më thënë që fëse është në histori të largët, edhe ajo që është në të ardhmen e largët, edhe ajo që është afër, edhe ajo që është prezente, të më thënë gjitha ato i di Allahu subhanahu wa ta'ala, si që ka të regu Allahu në Kur'an për faraonin me Musajnë, i ka thënë faraoni, fëma balu l'kuruni l'ula, të më thënë, qëka është puna me generatat e më hershme, të më thënë, ose me popujt lasht, me ato që kanë kalu në lashtësi, dhe ka thënë Musaj aleyhis salatu wassalam, thëtë Allahu, kale ilmuha inde rabbi fi kitab, la yadillu rabbi wa la yansa. Të më thënë, dituria për to është të zoti im në një liber, dhe zoti im nuk, të më thënë, nuk ka mosdije dhe nuk harron. Pra fjala la yadillu, që ndoshta i tingëllon njerëzve, nuk devijon, të më thënë fjala dalale, të më thënë ignorancë, pra mosdije. Se edhe në surën el-Fatiha, ghajri l-maghdubi alejhim, welet dalin, pra dim gjithë të fësirin, maghdubi alejhim janë ata që kanë ditë dhe nuk kanë vepru, si pas diturisë. Kur të dalin, ata që nuk kanë pas dituri, të më thënë kanë vepru pa dituri. Kjo është kuptimi fjales dalale, edhe si që është në surën el-Duha, wa wajadake dalen feheda, dhe më thënë Allah të gjeti dal, që dhe thotë? Të më thënë, ignorant, pa dituri. Pra nuk do të thotë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë mëkatar edhe i devijum në rrugë, por do të thotë që nuk ka pas njohuri, nuk ka ditë për besimin ose për njohjen e saktë Allahut subhanahu wa taala ose për librin, si ka thënë Allahu wa kadhalika awhayna ilayka ruham min amrina, pra ne ta shpallëm ty shpirtin nga urdhri jon. Ma kunt të dri me l'kitabu e l'iman. Dhe më thënë, nuk e dije ti për para kësaj se qka është libri dhe qka është imani, si është besimi. Pashtu ka thënë, wa ma kunt të tlu min qablihi min kitabin, wa la të khuttuhu bi jeminik. Dhe më thënë, ti nuk ke ledzu me për para ndë një liber dhe nuk ke shkru me dorën të ndë. Nuk ke pas një huri. Se për ndryshe ka thënë i dhe lërtebel më pëtilun, të më thënë gjinjështarët do të futë një ndyshime, do të thëshin se kam su në librat më parësëm. Edhe krahës kësaj që në gjithë bota e di se për nga meri sallallahu alejhi wasallam, për para se t'i vi shpallja, nuk ka qenë që ka ledzu, nuk e ka ditë ledzimin, asë shkrimin, edhe nuk është taku me ndë një liber, asë me dhe një njerit mësum, asë nuk ka uthtu, përvec se një uthtim, të më thënë. Edhe, prandaj edhe kjo është prej mrekullive që ja ka falë Allahu subhanahu wa ta'ala, në thëtë pasi nuk është e kapshme për logikën e njeriut, që një njeri i cili nuk ka ledzu as njëherë, ose nuk ka pas as një loj njohurije ma përpara, nuk ka ledzu as një libër, në thëmë që pa prit mas të bahet kështu udheqës i botës, edhe të cilë kështu një dhe më thonë, si thonë ata, një sistem të përsosur, pra nuk mund të bëj këtë njeriu, që do të thotë që është vetëm shpallje prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Me qëllimi ishte, do të thotë, të fjala që ka thonë Musa a.s. La yadillu rabbi, pra nuk ka mosdije, zoti im. Që do më thonë, edhe kjo është gjithë përfshirja diturisë. Do thotë, dituria Allahut nuk është e paraprirë me mosdije dhe nuk pasohet me harres. Do të thënë është dituri absolute. Nuk ka diçka që nuk e ka ditur Allahu dhe nuk ka diçka që e di
që do të harroj. Do më thënë, la i dhillu rabbi, wala jeshka, wala jensa. Do më thënë, nuk ka mosdije zotim dhe nuk harron. Ka thënë Allahu, em jahsebuna anna la nesme'u sirrahum wa najwahum. Do më thënë, a mendojnë ata se ne nuk e dëgjojmë të fshehtën dhe publike në tyre. Do më thënë, atë që e kanë në brendësi, që ju përshprit zemra, edhe atë që e flasin me gojë. Do më thënë, s'ka dyshim përgjigja se e vërtet është që Allahu dëgjon çdo gjë dhe sheh çdo gjë. Dhe ka thënë, wa rusuluna ladayhim yaktubun, dhe të dërguarit tanë, do më thënë me laiket, janë pranë tyre dhe shkruajnë. Prandaj, do thëtë, kjo fjala, ose ky emër, el batin, do më thënë që nuk e pengon Allahun, nuk ka perde, do më thënë mes Allahut dhe krijesave të ti. Pra lej se du në kesej, ka thënë për nga mëri sallam, nuk ka mes teje dhe krijesave diçka që pengon. Si që është, dhe më thëmë, për krijesat, si është, si ka thonë Nuhi a.s. për popullin e vetë, wa inni kulle ma da'autu hum li taghfira lahum, dhe më thëmë, zdojrë që i thrisja ata, që ti tu afalësh mukatet, që kanë bo, gja'alu e sabia hum fi adhanihim, dhe më thëmë, i kanë fut gishtat në vesh, dhe thëtë që mos dëgjojnë, të kenë penges, mos ta dëgjojnë fjallën, wa staghshaw thiyabahum, edhe i kanë tërheq robat, e kanë bulu ftyrën me roba, do më thënë, mos të shohin. Pra kjo është te krijesat. Nëse ka një penges për parasyve, nuk se. Ose ka penges të veshët, të dëgjimit, nuk se. Dhe nuk ka, për Allahun subhanahu wa ta'ala, nuk ka ndë një penges që e pengon të shohë, ose të dëgjoj, ose të di robrit e ti, apo krijesat e ti. Dhe, pra, thotë në funda jetit, wa hua bi kulli shay'in alim, në thëtë është i gjithdishëm për çdo gjë. Si së thamë, çdo vepër, çdo fjalë që e shfaq njeriu. Do më thënë, çdo fjalë që e nxjerr, ose vepër që e bën. Mirë po edhe për para se të bëjë, mendimin që e ka, thëtë është për atë, Allahu është i gjithditur. Nuk i mungon Allahut prej diturisë të ti asgjë. Si ka thënë gjithashtu, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. Do më thënë, ne kemi krijuar njeriun dhe dim se çka i përshprit vetvetja ati. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ إِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ. Do më thënë, ne jemi më afër ti se sa damari i zemrës. Do më thënë, më afër zemrës ti me njohuri se sa vet ai damari që është ngjitur direkt me zemrën. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala, se gjithashtu si ka thënë në ajet tjetër, yahulu bejne el mer'i wa qalbihi. Dhe më thënë Allahu është pra me diturin e ti, mes ti dhe zemrës së ti. Më thënë edhe ma afer me njohje, edhe ma mirë Allahu e di zemrën e robit, sësa vetë robi zemrën e vetë. Pra ndaj duhet besimtari që e di këta, edhe ka këtë akide, duhet të jetë i kujdesshëm, edhe ta ketë parasysh se Allahut nuk i mungon në diturinë atij, prej diturisë së tij nuk mungon asgjë. Edhe mos mendoje se nëse është në vetmi ose është me shokët e vet që bën komplote, edhe plane dhe kurthe, edhe dyftyrësi, mos mendoje se Allahu nuk i di ato. Mos mendoje se ka mundësi të bëjë, dhe më thënë, dhe një mekër, dhe një komplot, edhe të ketë sukses me ta. Edhe ta mashtroj Allahu, nëse mendon se i mashtron krijesat, asësi zguzon të shkoj mendja se mund të mashtroj Allahu, subhanahu wa ta'ala, edhe ta di se komplotet edhe keqja komplotit i kthehen vetëm njerëzve që i bëjnë komplotet. Prandaj, do thot, akidja, edhe ky teuhidi i Allahut, teuhidi në gjitha aspektet, duhet ndikojnë jetën e njeriut, dhe në moralin e njeriut, dhe në sjelljen e tij. Do thot, nuk janë vetëm teori që thuhen me fjalë, po është diçka, si ka thënë Hasan al-Basri, nuk është imani me pretendime, edhe me zbukurime, lese el imanu bit temenni, wala bit tahalli,
Do të thënë nuk është me vetëm me pretendime, me fjalë. Edhe nuk është me duke u zbukuru, duke u shfaqë sikur qanë dhe je i devotshëm, edhe je i kujdesshëm, me mbajt kokën të poshtë, por është diçka çka ndikon në zemër. Do të thënë imani është që ndikon me të vërtetë në zemër dhe këtë e vërtetojnë ose e miratojnë veprat. Do të thënë, patjetër, nëse ka ndiku me të vërtetë në zemër, që patjetër do të shfaqet në vepra dhe në sjellje, në ibadet, ndaj Allahut subhanahu wa taala, në veprat e mira, në ruajtje dhe largim prej veprave të këqija, dhe në sjelljet dhe moralin e njeriut. Do të thënë imani i vërtet, akidja e pastër, e bën njeriu që të jetë, do të thënë që ta ketë parasysh gjithmonë mbikëqyrjen e Allahut dhe të jetë besnik, i sinqert, trim, i vendosur. Kurse kur mungojnë këto, do të thënë se ka mangësi në akiden e tij. Kjo do thotë në qofë se me të vërtet ka ndiku imani, edhe njeriu do thotë shpëton nga mendimet e këqia dhe devijimet, do thotë që nuk ndikojnë tek ai. Por nuk do më thonë se nuk i paraqiten asnjëherë mendimet këqia ose vezvese. Pasi kjo është do thotë sprova që me cilën sprovohet njeriu. Edhe është puna e shejtanit që gjithmonë ti sjellë dyshime. Mirë po, përderisa dyshimi që vjen, si thamë më herët, se dyshimet ose vezveset nuk kërkojnë leje, nuk trokasin që ta dish se është duke ardhur, më thënë vjen papritmas, edhe nëse njeriu i largon dhe e rikonfirmon dhe riafirmon imanin e tij, kjo është prej plotësimit të imanit. Kjo është imani i vërtet kur vinë vezveset këtilla. Anë qofë se njeriu hecë pas tyre, i ndjek, edhe punon pas taj me ato dyshime, të më thonë, aja është atëherë i dëmtuar dhe mund të jetë, dhe më thonë, mund të shkatroj vetë vetën. Prandaj, për vezveset nuk duhet të brengoset njeriu, përderi sa e ka të qartë çështjen e imanit dhe të akides, edhe në momentin që i vjen një dyshim, dhe më thonë, të di se aja është prej vërtetësisë imanit, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ka thënë në jetin tjetër: "Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha fi sittati ayyam, thumma istawa 'ala al-'arsh, ya'lamu ma yaliju fi al-ard." Thot ai është, do të thënë Allahu, është i cili i ka krijuar qiejt dhe tokën në 6 ditë, brenda 6 ditëve, pastaj ka qëndruar mbi arsh dhe deri në fund të jetit, do thotë se Allahu subhanahu wa taala i ka krijuar qiejt dhe tokën, do të thonë i ka sjell në ekzistim, pasi nuk kanë ekzistuar. Do të thonë nuk kanë qenë dhe Allahu i ka bërë të jenë. Dhe këto ka krijuar Allahu 7 qiej. Pasi këtu është përmendur në shumës, khalaqas samawat. Kurse në ajete të tjera është përmendur khalaqa sab'a samawat, do të thonë ka krijuar 7 qiej. Kurse toka vjen në njajës. Përmendet në njajës. Mirë po, gjithashtu edhe për këtë ka argumente të shumta. Në Kur'an nuk është përmendur si numër, por ka thënë Allahu: "Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahun." Pra Allahu është ai që ka krijuar 7 qiej dhe prej tokës njësoj. Që do të thonë njësoj në numër, jo në cilësi, sepse cilësitë e tokës dhe cilësitë e qiellit janë shumë të ndryshme. Dhe do të thotë qielli është krejtësisht me veti të tjera, dhe toka është me veti të tjera. Dhe qielli është më i vlefshëm, më i lartë, kurse toka, do thotë, e ultë. Por do të thonë se në numër njësoj, mithlehunne, do të thonë njësoj, ta qiej ashtu edhe aq toka. Dhe në hadith është përmendur me numër, thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush ja
merr vllajt vet një pllëm toke, do thot padrejtisht, atëherë ditën e gjykimit plakoset ose shtypet me 7 toka. Do më thonë, e njajta tokë në 7 kate që ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj ka thonë, do më thonë se Allahu këtu ka përmendur qiejt dhe tokën. Kurse dihet që realiteti është se tokën e ka krijuar para qiejve. Mirë po, e përmend, i përmend njerë qiejt, do thotë pasi janë më të vlefshme dhe më të rëndësishme se sa toka. Përndryshe, ka thënë Allahu që pasi e ka kriju tokën, e ka përmend krijimin e tokës, dhe ka thënë thumë me stewa i lesema, pastaj ju drejtua qiejllit. Do më thënë që ta krijoj qiejllin, thumë me stewa i lesema i wahia duhan. Do më thënë ju drejtua qiejllit, kursa ishte tym, Fekale leha wa lil ardi tia tau'an au kerha, dhe i ka thënë qiellit dhe tokës, e jani me nënshtrim ose me detyrim. Kale ta, etejna ta i in, dhe më thënë, than, vim të përullura, dhe më thëtë me vetë dëshirë. Por në shumë ajete, ose nëse nuk gaboj, se cilin ajet përmenden qiejt për para, dhe më thënë për shkak të vlerës. I ka krijuar, thot Allahu, fisit të ti e jamin, do më thënë brenda 6 ditve. Pra i ka krijuar qiejt dhe tokën për 6 dit. Dhe ato 6 dit fillojnë nga dita e diel, do më thënë të dielën. Dhe si është në hadith, dhe nuk mund të gjej komentim ose shpjegim, pasi në hadith thot se Allahu i ka krijuar, e ka krijuar dheun, ditën e shtunë, kurse ajo që dihet, më thënë në hadithe, dhe ajo që shihet nga jetët, është se, dhe thëtë stunën nuk ka pas krim, asë në fillim, asë në fund. Ta dita e parë, është dita e djelë. Pastaj, thëtë i ka kriju të djelen malet, i ka krijuar drunjt, dhe më thënë bimet, ditën e hanë, dhe i ka krijuar ato të uryerat, ose të randat, më thënë, dhe më thënë ditën e martë. Dhe ato, si që është në komente dhe shpjegime, dhe më thënë është për qëllim me mineralet dhe metalet e kështu me radhë, ato që për mes të cilave njeriu e kërkon rizkun, dhe më thënë ato që përpunohen edhe që punohet me to, për kërkimin e rizkut. Dhe më thënë, ditën e martë, pastaj e ka krijuar dritën, ditën e mërkur, ose në transmitim tjetër, dhe më thënë, peshqit, thot e nun. Më thënë se këtu në këtë transmitim është wa khalaqa nur, kurse transmitim tjetër wa khalaqa e nune. Dhe më thënë, peshqit, ditën e mërkur, pastaj i ka shpëndar në përtok të gjitha kafshët, ditën e ejnëte, dhe e ka krijuar Ademin, alejhis salam, pas i qindis në ditën e gjuma. Këto dhe më thënë janë 6 ditë në cilat i ka kriju Allahu qiejt dhe tokën, edhe çdo gjë që ka në to. Dhe thot se Uthejmini, rahimahullah këtu, nëse dikush thot, a nuk është i fuqishëm Allahu, më thënë që ti krijoj në një moment, të thot për çka mi kriju kështu me faza, edhe për brenda 6 ditëve, pa dyshim se Allah subhanahu wa ta'ala është i gjithë fuqishëm për çdo gjë, edhe është i fuqishëm që t'i krijoj në një moment çdo gjë, se ka thënë Allahu kur do diçka që të krijoj, thot bëhu, edhe ajo bëhet. Mirë po kanë përmend dietar dy urtësi, dhe Allahu alem, dhe më thënë, ne nuk mund të pohojmë me siguri, të presim, dhe më thënë këtë qështje. Mirë po, ajo që mund të nënkuptohet nga i ijtihadi dietarëve, do thotë është se ka urtësi në krijimin etapor, si i thonë, me faza. Urtësia e parë se krijesat kanë shkaqe dhe pasoja. Do të thonë ka diçka që mbi të ndërtohet diçka tjetër e kështu me radhë. Do të thonë kjo është prej urtësive të Allahut subhanahu wa taala që në një aspekt është mësim për krijesat, pasi Allahu, Zoti i krijesave, i ka bërë
njëherë shkaqet, pastaj mbi ato shkaqe ka ndërtu pasojat e tyre, kështu me radhë, dhe në këtë mënyrë duhet ta ketë simsim njeriu, robi Allahut, që t'i bëj punt me radhë, me rend, jo me fillu nga fundi, po me fillu prej asaj që është bazë dhe duke përparu. Dhe urtësia dytë është mësimi i maturisë dhe mos nxitimit. Në thëtë edhe kjo, pra Allah subhanahu wa ta'ala ka pas mundësi t'i krijojë në një moment, mirë po, Allah ka kriju me etapa dhe me durim. Pra Allah subhanahu wa ta'ala nuk është i nxitueshëm, nuk është prej cilësive të Allahut nxitimi, edhe është diçka për cilën duhet të marrin mësim robrit e Allahut, edhe në që se ke mundësi diçka me kry, me të shpejt, të thotë se duhet me pas durim dhe duhet me hec nga dale, sepse qëllimi është përsosmëria dhe jo nxitimi. Të thotë, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, Allahu do që kur bën robi një vepër, ta përsos atë vepër, ta bëj të plot. Nuk është qëllimi, do më thonë, të nxitohet ta bëjë me të shpejt, po me rëndësi është ta bëjë me përsosmëri. Do më thonë, me atë që mundet njeriu, përsosmëria e mundësive të njeriut. Këto janë dy prej urtësive që i kanë përmendur, Wallahu a'lem. Ndoshta ka edhe urtësi të tjera, që i di Allahu, pa dyshim që çdo gjë di Allahu subhanahu wa ta'ala. Por, ne robrit nuk i dim. Dhe themi, Allahu a'lem, Allahu është me i dituri. Pastaj thot në ajet, thumë me steva ale l'arsh, pastaj qëndroi mbi arsh. Dhe për këtë fjalë është folur shumë dhe është qaruar, të në gjuhën arabe, istewa ala, dhe më thonë, qëndron mbi, ose lartësohet mbi, ose hip mbi, diçka, ose ngrihet mbi. Dhe më thonë, këto janë katër kuptime që i kanë përmendur djetarët e gjuhës dhe djetarët e fejsë. Nuk ka në gjuhën arabe tjetër kuptim përveç këtyre katër kuptimeve. Dhe argumentet janë për kuptimin gjuhësor, do thot, argumente nga Kurani, në të cilat nuk ka mundësi dikush t'i komentojnë ndryshe. Për shembull, ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun, do thon Allahu ju ka krijuar për ju thot anije dhe kafsh në të cilat hipni. Litastawu ala dhuhurihi. Do thon që të hipni mbi spinat e tyre. Do thon istawa ala. Litastawu, kjo është për shumës vetën e dytë, entum, do thon litastawu ala dhuhurihi, thumë të dhkuru ni'me të rabbikum, pas të përmendni dhuntin e Zotit tuaj, i dhe stëvejtum alejhi, dhe më thonë kur të qëndroni mbi to, kur të keni qëndruar mbi to, wa të kulu, subhana alladhi sakhara lana hadha, wa ma kunna lehu mukrinin, dhe më thonë kur të hipni në mjetet e udhëtimit, dhe të qëndroni mbi to, të përmendni dhuntin e Allahut, të falenderoni Allahun, dhe më thonë dhe të thoni, Subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Do të thonë, pra i lartësuar është Allahu i cili na i nënshtroi këtë dhe ne nuk do të kishim mundur, do të thonë, ta nënshtrojmë nëse nuk na kishte nënshtruar Allahu, pra dhe ne tek Allahu do të kthehemi dhe deri në fund të duas. Pastaj ka thënë Nuhit alayhi salam, pasi e ka ndërtuar anijen, ka thënë fa idha stawaita anta wa man ma'aka, do të thon ku fa idha stawaita anta wa man ma'aka ala al-fulk, do të thon kur të qëndrosh ti dhe ata që janë me ty mbi anije, do të thon kur të keni hipur mbi anije. Fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min al-qawmi adh-dhalimin, ata rthuaj lavdi Allahut i cili na shpëtoi prej popullit padrejt. Do të thon istawaita anta wa man ma'aka ala, dhe më thënë, istewa ala, në gjënë arabe ka shumë rëndësi foljet kur përmendën, pastaj kuptimi i foljes ndryshon varsisht se me qëfar pjesës e kalon këj veprimi i foljes. Më thënë, këta duhet mësu qoftë edhe pak prej gjuhës arabe, edhe shumë letë për t'i kuptu. Dhe më thënë, e kemi përmendë edhe foljen istewa, ka disa, ka kur bëhet kalimtare pa pjesës,
ka kur bëhet kalimtare me pjesën ila, siç tham pak më herët, thumë stewa ila sema, do thënë ju drejtu qiellit për ta kriju qiellin. Dhe kështu do thotë edhe foljet të tjera, varësisht do thënë mund ta ketë pjesën bi ose ala ose ila, edhe e merr kuptimin e vet. Dhe kjo folje istewa ala, pra e pam përdorimin në librin e Allahut. Do thotë që do të thonë lartësim mbi diçka ose qëndrim mbi. Prandaj edhe këtu i thumë mestawa ala al-arsh, pastaj qëndroi mbi arsh. Dhe arshi është krijesë madhështore. Krijesë, do të thonë që është mbi të gjitha krijesat tjera dhe që i përfshin të gjitha krijesat tjera. Dhe nën të është kursia, krijesë tjetër madhështore, që është shumë e vogël në krahasim me arshin. Mirë po ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem se 7 tokat dhe 7 qiejt në krahasim me kursin janë si një hallk në shkretëtir, ose në një tokë të hapur. Do të thënë fi ose ala ardhi felatin. Do të thënë si një hallk në një tokë të hapur, ku nuk ka, do të thënë male kështu me radh, në një rrafshin, një hallk, do të thotë çfarë krahasimi ka në madhësi mes këtyre dyjave. Do të thënë gjithë 7 tokat dhe 7 qiejt në krahasim me kursin janë në këtë raport, do të thënë të madhësisë. Dhe kursia në krahasim me arshin është, ose në hadith është, do të thënë arshi në krahasim me kursin, është siç është kjo toka në krahasim me këtë hallkën. Do thotë, arshi është krijesa më e madhe që është mbi të gjitha krijesat dhe që i përfshin të gjitha krijesat. Kurse për kursin ka thonë Allahu subhanahu wa taala, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal-ard, do të thonë kursia i përfshin ose i nxe në vete qiejt dhe tokën, dhe kursia është vendi i këmbëve të Allahut subhanahu wa taala. Dhe mbi ta është arshi, do të thonë arshi është krijesa më e madhe. Dhe mbi arshin nuk ka krijesa. Dhe thot, është vetëm krijuesi subhanahu wa ta'ala. Dhe aja është atëherë, si që është në hadith, e dhahiru, felej se feu ka këshej, dhe më thënë tije, më i larti që mbi ty nuk ka asgjë. Pra, mbi gjitha krijesat është Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe Allahu ka përshkruar arshin si një krijes madhështore, ka thënë, Rabbul arshil adhim, dhe më thënë, Zoti i arshit madhështor, ose dhul arshil me gjid, dhe më thënë, poseduesi i arshit të madhrishëm apo madhështor. Dhe fjala adhim është më shumë se kebir. Kebir dhe më thënë i madh, kurse adhim dhe më thënë i madhrishëm ose madhështor. Edhe me gjid dhe thëtë shumë me cilësi dhe më thënë që nuk kupton madhështi të madhe. Dhe po ashtu tjetëri kuptim, se pasi është arritë, thot Allahu i poshtroft dhe i largoft, thon kë kuptimi istewa do thot isteula, do thot e mbisundoj, e sundoj arshin. Mirë po këtu thot thumme istewa ale l'arsh, pastaj, thot pasi i krijoj, i ka krijuar qiejt dhe tokat, do më thon, për 6 dit, pastaj, pas krijimit të tyre, ka qëndru mbi arsh, kjo është kuptimi i sakt. Kurse është arrit, thon, pastaj e ka sundu arshin, që dhe më thanë se deri në atë kohë nuk i ka sundu, ose ka qenë sundimi tjetër kujt, arshi, ose ka qenë vështirë të sundohet, dhe më thanë një farë mënyre. Kështë që përveç kësaj, dhe më thanë nuk ekziston në gjuhë, nuk ka asë një argument gjuhësor që t'i thuhet se fjala istewa e ka kuptimin e fjales isteula. Dhe më thanë kjo është kërësisht fjalë tjetër. Isteula, do thot, e mbizotroj, ose mbisundoj, edhe isteula nënkupton, do më thënë, mbisundim mas një përpjekje, ose mas një lufte. Edhe kur vjen me këtë pjesës e në thumme, që nënkupton kalim të një kohë, do thot, arabishtja i ka, si cilën shkrojnë, do më thënë, ka me kuptim të përpikt. Për shembull, këto janë lidhsa, i thuhet lidhsa. Ua, ose fe, edhe thumme, dhe më thënë janë lidhsa. Sikur, shqip, cilat janë ato e, dhe, edhe. Për nuk kanë shumë dalim, që ne shqiptar nuk dim, edhe
cila duhet të përdoret në cilin vend. Si në që ofë të arabisht, wow, lidh sa wow, we, dhe thot, vetëm lidh, lidhje, pa në në kuptim kohor për to. Kur se lidh sa fa, kur shifni fa, dhe më thonë, në kupton lidhje që vjen me një herë pas asaj të më parshmes. Kur se thumë, si dhe më thonë se ka kalu një kohë mes asaj të parës dhe dytës. Dhe më thonë një herë kjo, thumë, dhe më thonë ma vonë, një tjetër. Prandaj këtu thumë, nëse do të kishim thonë me kuptimin e sharive, se pastaj, ma vonë, dhe më thonë e ka mbizotru, ose e ka mbizondu, ose e ka sundu, dhe thotë, që dhe më thonë se vazhda është të ketë në një luft edhe përpjekje që të vijë deri dhe mbisundimi. Se dhe më thonë, përpara krijimit të qeve dhe tokës, ose pas krijimit, një periudhë nuk e ka sundu Allahu subhanahu wa taala arshin. Edhe kjo, pa dyshim se është kuptim e batil që nga fillimi deri në fund. Prandaj ata që ja japin këtë kuptim, do thotë, themi se janë gënjeshtarë. Edhe kanë bërë krim ndaj teksteve të Kuranit dhe Sunetit. Më thënë, kjo është krim ndaj fjalëve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Një, krimi i parë, është se ja kanë ndryshu kuptimin që është i dukshëm. Dhe më thënë, kuptimi, pra Kurani ka zbrit me fjalë të qarta, dhe në shumë vende përmendet që Kurani është i qartë dhe është me gjuhë të qartë, dhe fjalë qarta, ajete të sqaruara, të detajuara, do të thonë çdo gjë është e sqaruar në Kur'an. Dhe me ndryshu kuptimin pa pas ndonjë sqarim tjetër, në një argument tjetër nga Kurani ose Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të thonë është krim, edhe është strembrim i fjalëve të Allahut. Dhe krimi i dytë është që i kanë dhënë një kuptim tjetër, për cilin nuk ka argument. Edhe kjo gjendet shumë te librat e sharive, edhe siç thamë, jep kuptim, dhe më thënë këj kuptimi tjetër që ja kanë dhënë, kuptimi dytë, është kuptim i, është bati, dhe më thënë dhe kuptimi fliqt, më thëtë kuptim që nuk i përket madhrisë Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj, pas kësaj, ka thënë Allahu, ja'lemu ma jeligju fil ardi wa ma jakhrugju minha, dhe më thënë e di Allahu se çka hinë në tokë dhe çka del prej saj. Dhe të di, çdo gjë që hinë tokë, qofshin trupat e njerëzve të vdekur, ose krijesave të vdekura, ose farat, për shembull, dhe ajo që mbilet, ose shiu dhe uji, që Allahu, dhe më thënë, ujrat hynë tokë, dhe Allahu e di se çka hynë dhe çfarë sasije, dhe Allahu i jep drejtim që të bëhen në për kanale dhe dalin burime dhe lumenje, kështu me radhë. Dëmë thënë, ajo është prej mirësive dhe dhuntive të Allahut. Dëmë thënë, ma jeli gjufil ard, ajo që hynë tokë, ua ma jahru gjumin ha, dhe qka del prej tokës. Dëmë thënë, edhe ato farat që hynë tokë dhe si dalin, edhe uji që hynë tokë dhe si del, gjitha ato janë në diturin absolute, gjithë përfshirëse dhe të përpikt të Allahut subhanahu wa ta'ala. Ua ma jenë zilumin e sema, i ua ma jahru gjufiha, edhe ajo që zbret prej qielit, qofshin me laiket, ose urdrat, ose shiu, dhe më thënë që vjen prej, ose diska konkrete, dhe më thënë shiu, që zbret prej qillit, ose urdrat e Allahut që vjen nga qilli, librat e Allahut, u e me ja rrugju fiha, dhe ajo që kthehet, ose ngrihet në qill, ajo që ngrihet lartë në qill. Edhe këtu, kur flisnim për pjesëzat, ja rrugju fiha, dhe të jashtë Kuranit, normalisht në gjuhë, fjala araja ja'ruju, kjo folje, dhe më thënë, duhet vi me pjesëzën ila, dhe më thënë, ja'ruju ilejha, duhet, ja'ruju ilejha, dhe më thënë që ngrihet drejtë qëllit. Mirë po ka sjell, Allahu subhanahu wa ta'ala, ka thënë, ja'ruju fiha, dhe më thënë, ngrihet në qëll, që ta jape kuptimin e hyrjes gjithashtu. Dhe më thënë, kur thuet ja rrugju iles sema, dhe më thënë, ngrije deri në qilë, po nuk depërton, po mas i ka thënë fiha,
Do thot që ngrihet lartë në qiell dhe diçka është deri në qiell, deri në qiellin e parë dhe diçka më lart, diçka shkon deri te Allahu subhanahu wa taala. Çdo gjë sipas asaj që e ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Që do të thonë ta japë kuptimin edhe e fjala fi, do të thonë edhe kuptimin e hyrjes. Do të thonë ngritje dhe hyrje në qiell ose depërtim. Si është personi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, cilën fjalë e kuptoni prej foljes araja ya'ruju? Të më thonë që është një ndodhi e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mi'raj, pa ahsantum. Të më thonë ngritje në qiell. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ngrit. Pastaj ka hyrë. Të më thonë siç ka tregu që në çdo qiell ka kërku leje dhe janë hap dyert dhe ka kalu, ka hyrë, të më thonë me një qiell, pastaj në qiellin tjetër. Dhe kjo është ja rruxu fiha, dhe më thënë qdo gjë që ngrijet në qiell dhe kalon në përqiej, e di Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe kjo ndodh, edhe thot që Hudhemini se duhet në zonë si dijes të imsoj këto përfshirjet e kuptimeve me anë të pjesëzave. Kjo është shkencë, dhe më thënë retorikës, se di si thunë Shqip, dhe më thënë belaga, është shumë e rëndësishme. Prandaj thotë se femini duhet, do të thonë, mi ditë kuptimet ose përfshirjen e kuptimes, e kuptimeve, të dhamun. Do të thonë, me ditë se çka përfshin kjo pjesës ose kjo folje kështu me radhë. Siç është në tjetër ajet, ka thënë Allahu: "Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira." Yashrabu, çfarë do të thonë? Kush e di? Pim, po. Yashrabu biha. Do thot, folja me kjo e pirjes, yashrabu, normalisht shkon mendja njeriu që duhet yashrabu minha. Do të thon pin prej atij burimit. Pra ajna yashrabu biha ibadullah, do të thon ajo është një burim tek i cili pin robrit e Allahut deri në fund të ajetit. Do të thon pra me pirje, me foljen sheri ve jeshrabu, vjen zakonisht pjesëza min, si që është në jetët të tjera, dhe më thënë, je kulu min ma të kulu në min hu, ve jeshrabu min ma të shrabun. Dhe më thënë, a i hapre asaj që hani ju dhe pi nga ajo, min, dhe më thënë, min ma të shrabun, nga ajo që pini ju. Ose, fe sheribu min hu, illa kalile min hum, pra pin prej ati lumit, pi pitën ata prej ati lumit, përveç një pjesë të vogël. Kurse këtu jesh rabu biha, dhe më thënë pin, me përkthy me të, do thëtë në Shqip nuk përkthejet ashtu, ashtë për kuptim se, do thëtë ngopen kur pin, pre ati ujit. Dhe më thënë, thuet rauje biha, rauje, dhe më thënë ungop me uj, ose me pirje. Pra kjo është një burim, të ki cili pin, po jo vetëm që pin, mirë po edhe kur pin, dhe më thënë, jushuhet etja plotësisht, dhe të kjo është përfshirja e kuptimit, dhe më thënë, përdoret një folje, një pjesë, që jep një pjesë të kuptimit që e përfshin në komplet kuptimin. Dhe thëtë kjo është në vende tjera, kurse ne jemi të ajeti, ja arrugju fiha, që e thamë maherët, pra ngrihen, që ta jape kuptimin edhe suud, dhe më thënë, ngritje, hipje, lart, dhe hyrje. Dhe më thënë të dy kuptimet me, vetëm me, për, me ndryshimin e pjesës. Mirë, do thëtë, pra në këta jetë, shpresoj që nuk për ju lodhi me këto shpjegime, pra në këta jetë, thëtë Allahu, ja'lemu, ma jeli gjufil ardi, wa ma jahrugju minha, pra Allahu e di se çka hynë në tokë dhe çka del prej saj, wa ma jenë zilu minë sema, i wa ma jahrugju fiha, dhe çka zbret prej qëllit dhe çka hip në të, wa huwa ma'akum aynama kuntum. Dhe aja është me ju, kudo që jeni. Në thëtë këtu e shohim në kontekst se flitet për diturin. Ma përpara, për diturin. Wa huwa ma'akum është me ju. Dhe ma në fund, wallahu bima ta'malu në besir. Dhe Allahu e se atë që ju e veproni. Që dhe më thonë se me ije, dhe më thonë se Allahu është me ju, në kupton të qenurit me dhe thot me krijesat përmes diturisë, shikimit, dëgjimit, mbikëqyrjes, sundimit e të tjera. Jo
Maia e vendit. Do të thënë, jo se në vend me krijesat. Pasi, si që është në dua, ka thënë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, Allahume ente sahibu fi sefer, u el khalifetu fi l'ehl. Ma Allah ti e shëqërua si në uthtim dhe zëvendësi në familje. Që dhe më thonë, nuk do të thotë se me vend, është Allahu bashkë me uthtarin edhe është bashkë me familjen. Po dhe më thonë, që është që shëqëron me mbrojtjen dhe me ndihmën e ti uthtarin dhe gjithashtu e shëqëron familjen me mbrojtjen dhe kujdesin e ti, subhanahu wa ta'ala. Edhe këtu, dhe thotë, kjo është me ije e përgjithshme. Dhe thotë, se Allahu është me ju, kudo që jeni, dhe thotë, të qenurit i përgjithshëm, i Allahut me krijesat. Dhe thotë që Allahu i dëgjon, i sheh, i di krijesat e ti, i mbisundon, i mbikëqyr. Dhe ka me ije, khasa, dhe më thënë që është, dhe më thënë, kjo me ije veçantë, që është për besimtarët, për robrit besimtarë, dhe kam, dhe më thënë, me ndim, që në kuptën ndim dhe përkrahje, dhe me ije edhe më e veçantë, që është për pejgambert, dhe më thënë që Allahu është me ta, që i udhëzon dhe i shpallë edhe i përkra e kështu me radhë. Dhe kjo gjithashtu në gjuhën arabe, pasi Allahu ka zbrit Kur'anin në gjuhën arabe. Dhe të me'i, ose me'a, kjo me'a, nuk në nënkupton vetëm në vend, ose me qenje. Por në nënkupton kuptime, edhe nëse ai për cilin flitet është largë. Për shembull, thuhet sirna, wal qamaru me'ana, ose sirna e lejla, wal qamaru me'ana. Dhe më thënë, u thuam gjatë gjithë natës, dhe hana ishte me ne. Dhe më thënë, vazhdan, pra për një krijesë të Allahut, për një prej krijesave që është e vogël dhe e dobët, mund thuhet se është me neve, hana. Edhe, ose themi, udhëtum bashkë me këtë mal, përse nëse e marim si orientim për në udhëtim, një mal të madhë, që mund të jetë me kilometra largë, por themi se ishte mali me ne, dhe më thënë nga udhëtonim, ishim bashkë me malin, ose bashkë me hanën kemi udhëtu gjithë natën. Kjo nuk do të thotë se hana ka qenë afer në vend, edhe pse është hana largë, të më thonë shumë, edhe mali largë, pra thuhet, këto janë shprejhje, gjuhësore, që nuk kupton se shoqërim, të më thonë shoqërim i largët, pra hana i ka shoqëru thartë me dritën e saj, nuk i ka shoqëru me qenjen e saj afer aty, edhe mali gjithashtu, ose diska ti, ose edhe kur, për shembull, nëse je shumë larg prej shokut tënd, me mijëra kilometra, dhe thot, ai, unë jam me ty, do thot, nuk do më thonë se është me trup, po është me përkrahje, edhe me mendime, shembull, kur thuhet mendi, si thonë këta në telegramat e ngushëllimeve, mendime tona janë me ju, do thot, pra njeriu, edhe njerëzit e thonë këta, jam me ty, ose unë gjithnjë kam qenë me ty në këto problemet e tua, për shembull, kurse e ka qenë ndoshta mijëra kilometra larg. Pra kjo, nëse thuhet për krijesat, atëherë për krijuesin subhanahu wa taala është edhe më e lehtë dhe më e qartë për ne, do të thënë që ta kuptojmë se Allahu është me secilin prej krijesave të tij, me diturinë e tij dhe me mbikëqyrjen e tij, me dëgjimin, me shikimin. Dhe këtu në këtë ajet përmendet dituria dhe shikimi, që dhe më thënë me ije e përgjithshme. Për ndryshe, ka njerës që thonë se ky ajet nënkupton që Allahu është me, dhe më thënë, në vend me krijesat e ti. Pra me qenjen e ti është bashk me krijesat e ti. Atëherë, kjo dhe thëtë nuk ka mundësi edhe me logikën, për cilën ata pretendojnë se kanë logikë, edhe i refuzojnë fjalë të Allahut me logikën e tyre. Pra logjika nuk ka mundësi ta kapë, logjika e shëndosh. Si ka mundësi të themi se Allahu është në këto vende, në tokë, dhe më thënë, është Allahu subhanahu wa taala në tokë, si ka mundësi të thotë njeriu, kur ka thënë Allahu, wa ma qadarullaha haqqa qadri, dhe më thënë, ata nuk e kanë ditë vlerën dhe madhështinë e Allahut,
وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Dëmë thënë, toka është në grushtin e ti, ditën e gjikimit. وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَاتُ بِيَمِينِهِ Edhe qiejt janë të palosura në dorën e ti të djathtë. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Dëmë thënë, i lartësuar dhe i pastër nga shirku është Allahu subhanahu wa ta'ala. Dëmë thënë, si ka mundësi njeriu të thotë që Allahu është në tokë me krijesat e ti, ku e gjithë toka është në grushtin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe këtë qiejt janë në dorën e Allahut. Dëmë thënë, nuk ka logjik ai që ka besim në madhështinë e Allahut, që të thotë se Allahu është, do thotë, me krijesat e ti në tokë. Që i bie, do thotë, ta thjeshtojmë thënien e tyre devijume, që do thotë Allahu është në këtë dhomë, ose në këtë xhami, dhe është në rrugë, edhe është në treg me njerëzit, edhe Allahu na ruajt, do të thonë është edhe nevojtore kur e kryen njeriu nevojën, edhe është kudo, siç thon ata. Atëherë thot Sheikh Themini, ose duhet me thonë se ka më shumë zotra, se cili zot është me një prej krijesave të tij, ose me thonë se ndahet në pjesë. Thotë sipas kësaj. Pra kjo këta që thonë se kanë logjikë dhe me logjikën e tyre i refuzojnë ajetet e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, do të thonë ku është logjika e tyre kur i përshkruajnë Allahut diçka, do të thonë kjo padyshim se është kufër. Me thonë se Allahu është në çdo vend, është kufër i qartë. Thotë kjo është nënçmimi dhe tallja më e madhe me krijuesin subhanahu wa taala. Me thonë se krijuesi është në këtë mënyrë e zvoglojnë edhe nënçmojnë krijuesin subhanahu wa ta'ala, dhe në që thonë se është në çdo vend me krijesat e ti, edhe në vende ku nuk mendohet që dhe më thënë nuk i shkon mendja njeriut, dhe më thënë kur si pas Kuranit dhe Sunetit, dhe njeriu kur hinë për kryerin e nevojës, nuk guxon as ta përmende me gojën e ti me përmende Allahun subhanahu wa ta'ala, e jo me mendu se Allahu është bashkë me ta. Edhe pastaj kjo që thot Shekhu dhe Mini, dhe më thënë, ose duhet me besu se ka ma shumë zotra, që se cili është në vendin e përstatëshëm me disa krijesa, ose se ndahet në vendet ndryshme. Allah në arrujt, dhe më thënë, prej këtyre devijimeve. Dhe, dhe më thënë, wa hua ma'akum ejna ma kuntum, dhe më thënë, Allah është me ju kudo që jeni, pa dyshim se kuptimi i drejt për drejt i kësaj është si pas ajeteve tjera që u përmendën, se Allahu sheh gjithçka dhe di gjithçka, si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hijabu hun nur, dhe më thënë, perde Allahu të është dritë, nëse Allahu kishte largu dritën atë perdën e ti, dhe të ishin djegur të gjitha krijesat deri ku arrin shikimi i ti, dhe më thënë, deri në fund, asë një krijesë nuk do të kishte mbetë, pra do ta kishte djeg ndriçimi i fytyrës së tij, se cilën krijesë deri ku arrin shikimi i tij. Do të thonë Allahu subhanahu wa taala shikimi i tij dhe dëgjimi i tij dhe dituria e tij arrin kudo te krijesat e tij, nuk ka diçka që e pengon. Edhe ky hadith dhe këto ajete dhe tjera do të thonë tregojnë se Allahu është mbi arsh i lartësuar mbi krijesat e tij, dhe shikimi i ti arrin kudo, edhe mes ti dhe krijesave të ti ka perde. Dhe që është drita, që nëse e kishte lërgu Allahu, dhe më thonë dhe të kishte ndryqimi i fityrës të ti, dhe të kishte djegur krijesat deri ku arrin shikimi i ti. Edhe kjo, kurse këto besime të këtila, që Allahu është në çdo vend, që është ose wahdatul wujud, dhe më thonë, ata që thonë se Allahu dhe krijesat janë një, ose ata që dhe thonë për hulul, që dhe më thonë se Allahu është përzi me krijesat e ti, dhe të dyja janë devimet të mërshme, edhe njeriu t'i vjen randa dhe t'i shpjegoj, t'i përmende këto devime, Allah në rujt, jema me besu në udhë billah. Dhe më thënë, këta janë devime, për ndryshe, nuk, dhe më thënë, që se njeriu i ka këto besime.
Thotë asnjëni prej këtyre ajeteve nuk kanë kuptim. Thotë qëndrimi i Allahut mbi arsh ose të paktën ngritja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Mi'raj, domethënë që e përmendëm, ose ngritja e zbritja prej qiellit e librave, domethënë Allahu ka zbrit Kur'anin ose ngritja e veprave tek Allahu lart, domethënë kur njëna prej këtyre nuk ka asnjë lloj kuptimi. Edhe nuk ka kuptim shikimi Allahut ose dëgjimi Allahut sipas kësaj. Pasi Allahu është kudo, domethënë Allahu është shumë afër. Mundet me ajo është më lehtë se sa, domethënë një prej krijesave që nëse qëndron 100 metra, 200 metra, 1 kilometër larg, ka mundësi të dëgjojë edhe një zë. Allahu që është kurse Aisha radhiyallahu anha ka thonë kur ka zbrit ajeti qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, domethënë Allahu i dëgjoi fjalët e asaj që polemizonte me ty për të shoqin e saj. Ka thënë Aisha radhiyallahu anha, i lartësuar është Allahu që i ka përfshi dëgjimi i ti të gjitha zërat. Ka thënë unë kam qenë aty në dhomë, afër, edhe nuk i kam dëgju çdo fjalë të asaj, kurse Allahu mbi arsh, mbi 7 palqiej, të më thënë ka dëgju çdo gjë. Pra kjo është besimi i sahabeve dhe besimi i pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem që është i bazuar në Kur'an, kurse besimi i devijumëve kuptoni se ata që thonë se Allahu është në çdo vend janë ateistë. Do të thonë ateistat që i thonë vetes ateista, ata besojnë se energjia krijuese është në çdo vend. Edhe bile edhe ata besojnë se në disa vende është më shumë energjia. Sigur, për shembull, vendet e adhurimit e kështu ka më shumë energji krijuese. Do thotë sipas këtyre që besojnë vahdetul wujud ose hulul, do thotë janë të barabartë në besim me ateistët. Nuk ka dallim mes ateizmit dhe wahdetul wujud. Prandaj Allah na ruaj, do thotë prej këtyre devijimeve dhe lutim Allahun që të na japë kuptim të drejtë, besim sakt dhe të fuqishëm, vepra të mira dhe fjalë të qelluara. Allahu është i përgjigjet lutjeve dhe jep sukses. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.